Biblioteka Kombëtare e Shqipërisë më në fund ka plotësuar kriteret dhe standardet bashkohore të sistemit të digitalizimit, çka ka sjell pranimin e saj në rrjetin e bibliotekës digjitale botërore. Në një konferencë për shtyp, përfaqësuesja e ambasadës amerikane Deborah Jones vuri në dukje ecurinë e bibliotekës kombëtare, sa i takon digitalizimit dhe modernizimit të shërbimit të saj, si dhe rëndësinë e marrjes nga Shqipëria të kartës së antarësimit në bibliotekën digjitale botërore. Nga ana e tij, drejtori Aurel Plasari tregon mbi këtë arritje, hapi cili para dy vitesh nuk u hodh dot për mos plotësim të kushteve nga biblioteka jon. Një rol jo të vogël në këtë proces ka pasur edhe bashkëpunimi i ngushtë me Bibliotekën e Kongresit. Që mbas dy vjetësh, mbas të themi pranimit formal si antar, tashmë fillon puna konkrete e realizimit të integrimit të pjesëmarrjes së Shqipërisë, po e saktësoj këtë, nuk është thjesht pjesëmarrja e bibliotekës kombëtare, po karta e antarësisë i dorëzohet Shqipërisë. Domethënë sistemin bibliotekar shqiptar dhe nëpërmjet bibliotekës kombëtare tashmë është bërë e mundur, standardet e bibliotekës kombëtare janë pranuar nga biblioteka digjitale botërore. Kjo ka qenë një sfidë që në një farë kuptimi ne ishim të sigurt, po janë siguruar tashmë dhe partnerët. Dorëzimi kartës është verifikimi i këtij pranimi. Ndërkaq drejtori Plasari ka dhuruar ambasadës amerikane në Tiranë kopjen e arkivit të parë të digitalizuar nga biblioteka kombëtare, që është gazeta Albania e Faikonicës. Kjo është quajtur si një dhuratë mjaft simbolike dhe me domethënie të madhe nga drejtori Plasari. Pas konferencës së shtypit, studiues dhe specialistë të fushës mbajtën një simpozium shkencor mbi pjesëmarrjen e Shqipërisë në bibliotekën digjitale botërore, çka do të bëjë që tashmë jo vetëm materialet tona të gjenden nga çdo qytetar i interesuar në rrjetin më të madh digjital global të bibliotekave, por edhe që shqiptarët të kenë akses të lirë në libra të ndryshëm digjital që ndodhen në fondin e pasur të kësaj biblioteke.